Ergoterapia zanafilën e ka prej mas luftës pare dhe dytës botërore. Është punu me ushtar. Ata dhe me thonë kanë qenë në gjendje shumë dramë psikike. Përveç kësaj, ata dhe nuk kanë mri me kry funksionet të ndryshme për cilat i kanë bodi kur. Kanë pas amputime të gjymtyrve të ndryshme. Mandej për shembull nuk kanë mri me pas kualitet jetës tyne. Çka ka ndodhur është që thjesht ata dhe me thonë përveç që janë motivu në aspektin mendor, ata dhe janë pavarësu në gjana që ata kanë mendu që kur mos kanë me bunjë. Do më thonë, qoftë edhe përmes adaptimit, tafsive që janë humbë të ta. Nëse një gjymtyr ka qenë humbë, ne do më thonë, nuk mundesh me rikthymë, po çka ka ndodhur që përmes mjeteve adaptive, ata janë pavarësu edhe i ka bu muni mirë dhe i ka bu që ata thjesht, me gjithë se prihasoj që kanë kalu, ata prapunen me qenë vetë vetja.